Në prag të lirimit nga qelia, gjykata e lartë ka caktuar datën e shqyrtimit të rekursit kundër Dritan Dajtit, 4 vite pas vendimit që hoqi dënimin me burg për jetë për autorin e vrasjes së 4 punojësve të policisë, duke e dënuar me 25 vite e qelirie. Gjykata e lartë do të shqyrtoj më 4 qershor rekursin e ish prokurorisë së apelit për krime të rënda, e cila kërkon rikthimin e dënimit me burg për jetë. Relatori I çështjes do të jetë Sander Simoni, ndërsa gjyqtar Medi Bici dhe Ilir Panda. Në vitin 2019, disa gjyqtarë të deleguar nga rrethet prishën vendimin e burgimit të përjetshëm për Dajtin.